Miqë të emisionit Fol, ju përshëndes nga fushë Miloti. Këtu, disa ditë më parë, kemi parë banorët në protest. Ata protestojnë se kërkojnë një rrugë. Një rrugë vetme që nuk kanë mundur ta kenë për 32 vite demokraci. Shikoni vetë situatën. Kjo rrugë, edhe kaq sa është e mirë mbajtur, është falë mundit dhe djersës së vetë banorëve, që her pas here investojnë personalisht në këtë rrugë duke e mbushur me çakull. Por sa bie shirat e parë, rruga kthehet në gjendjen e parshme dhe kthehet në rrezik permanent për ata që kanë automjete, por më së shumti për ata që ecin këmbë. Ktu ka dhe përmbytje her pas here kur bien shirat të rrëmbyeshur. Unë jam edhe me fëmijë, jam me banor të zonës. Do t'i falenderoj. Faleminderit. Faleminderit që jeni bërë pjesë e këtij emisioni. Falenderoj. Tani nga ju jeni që keni ardhur pjesë. Faleminderit. Tani ne folim për rrugën, ne do flasim për shumë gjëra, por rruga është duke sikur është halli juaj më i madh. Sot për rrugën jena më. Okej. Sa ne hallet nuk do marrë gjithë atë herë. Okej. Si të quajn? Mbaj pak afër. Un jam Drek Brunga. Po Drek. Sa vjeç je? Un jam 58 vjeç. Drek, e ke parë rrugën më keq në 58 vite? E kam parë rrugën vetëm në vitet 90 e përpara në më keq se në këtë situatë. Ka qenë edhe më keq? Ka qenë edhe më keq. Para 90-s ka qenë edhe më keq, se ka qenë pa zhavar. Ka qenë vetëm balt. Po pse ju lanë shumë ndrek? E na kanë lënë pra kështu se jena të harruam, na vetëm për vota vin. Për vota në atë sistem, ai sistem thjesht për vota. Jo, po. Mbat sistem nuk kishte vota, se ishte i kishte të numëruar me votat. Po i kishte të numëruar me votat. Po në këtë sistem vetëm për vota vin. Thonë se do ta shtrojmë. Asnjëherë nuk e kanë shtruar. As nuk ka marrë njerëj me ta. A e thash mirë 3 dekada kështu situata? 3 dekada jena në balt. Edhe fëmijët në shkollë, me pasi njëri të smunë, s'ke ku e qënë, ma kesh nuk ka. Për sa rrugë bëhet fjallë? Për 3 kilometra rrugë. 3 gjithsaj? 3 gjithsaj. 3 kilometra mu lidhë me autostradën. Pra 3 me autostradën? Po, po. Gjithë Shqipëria ato marrë shavarë në lungë matit, edhe këto nuk vinë me shtru. Pra ju i një rruga si... Pra tre deri në fund fare, ai që duket atje, sa duket. Edhe kjo pjesa këtu që ju lën form L, apo jo? Po edhe ajo po është më kryesore kena me lidh me autostradën. Po, sa familje jetojnë në këtë zonë? 130, 140, bash në numër. Pra nëse marrim një mesatare për 4, i bie rreth do të thënë i bie rreth jo më shumë se 400, i bie gati 550 banor. Po ushtrua me gjatë. Sa dikush ka janë 2 vet, dikush 4 vet, dikush 5 vet, dikush 3. Vetëm. Po rreth 500 banor janë që kalojnë këtë rrugë. Te kjo rrugë. Te kjo rrugë. Në dimër, në verë. Dimër si bëhet këtu? Dimër. Me çizme. Me çizme, a? Me çizme. Nuk ka me këpucja. Ne në verë pa makinën që futej nëpër këto gropa, në këto spirale. Kur shkojnë atje me baletat e makinave, me kolidu, nuk ka lë makina. Pa i fut lek. Ja, ja, pa i fut lek. Jo, po ta ngelin në klas. Ore, pse ju kanë lënë kështu? Tani, atje asfalt. Këtej, më thanë, është bërë prap me asfalt. Edhe këtej, prap fillon asfaltin, mbas një kilometri. Po, një kilometri. Ju keni mbetur si zonë Zonë e vdekme, po pse? Si zonë në ersirë këtu, pse? Zonë e ersirë. Ja, sa ta mbaroj, zotria, direkt do fillon. Vazhdo me... Oke, si të quaj? Bip Kodheli. Bip, sa vjeç je? 70. Me qa merresh njërë për para se të kalën? Për para, këm të marrë më gjëlloj pune. Ime? Pensionist. Pensionist. Shke rrugë ka qenë bërdot. Trej herë ja kanë honë fotë në të CD, unë trej herë që ja kanë honë fotë në qësaj rrugë. Pra figuron letra e shtrume? E, po, letra e shtrume, e dikële e brezë të kanë prunë zavorë, prije tje këtu, e në fotë një kahikë. Se trej herë a morë vetëm për mu shtru. Për me hedhë asfalt, apo edhe me trotuare, me ndryqinë? Në asfalt. Vetëm asfalt? Vetëm asfalt. E i kanë prunë dikële e brezë, trej që kanë bonë, e kanë shtru zavorën qëtu, e na prapë shisharë që kalemajtë. Kutë shkojnë? Kutë vetën kalemajtë? Kur shkoj me pas fjall, kam qenë vesë mund që atë nga shkoj të makina, bim, kam shku dhe kështë shpitali. Kur vetëm? Kur shkoj? Demokraci, gati 30 vjetë demokraci, shiko mund si, mos me jashtu.
me e marri mas. Shkoj malin zarës, malin dhe zara, ati hor parët, ati fut në gjep parët për veti. Majlinda kush është kryetare bashkisë? Po, kryetare bashkisë. Ati hor parët për veti, në gjep. Nëse atë se themi do se duhet të duhen fakte, po... Jo, jo, fakte, ene tjeti pra për dej, ene tjeti pra për dej, i kanë hor ato fonde. Tu, tu shkoj bje dikële breza, zavar, ene, o, për 7 palëshje, u knasë rrugë. Ka përshërë e anshtru me forës e tonë, me në nëvë zavur. E di, më tha, kush më tha, dikush më tha, sa e rvitha, këtë pun kemi në tha. Se në gjokë të unë nuk e di, se shtetë ka, shtetë s'ka. Nuk ka shtetë. Shtetë ka, për shtetë s'ka. Shtetë me të mundë atalitari më gërë mas ka. Takësën unë për vetja paguj. Po mi më kur paguni taksat, që si kërkoni rrugë, ujë, të gjëra? Kush ka? S'kam fond. Qof sot, qof dje, qof partie, ha? Nuk kam pa dallim politik, ha? Nuk kam fond. Që ta kuptojnë dhe ata që ndjekin. Nuk kam fond. Ne kemi ardhur në popull. Nuk kam fond. E ka punu, nuk kam fond sot. Nuk kam fond. S'kam fond sot. Po mi më fond ka pas për atë rrugën atje? Për atë rrugën atje? Gjakta najna, gjakta më të ilum lej, najna bon si delet pa bari. As kujt kush për ne asin a gjall, as kans atje, men se shen kalemet kë shkolla, son s'kam kalemet vëzhel, për shen kalemet kë shkolla, e dinit vin shpras nam zotën, e fugoni, am short mi helm ka nalt, pa në gjin afmër, e him demokrati, shkoj vërë shen kollin, nuk kalem kun rrug pa pas rrug. Kun rrug s'kalem pas rrug. Këtu, kufitar me ju? Shen kollin, po, bregu matë. Kun rrug, hajde a futë. I gjitha e shtrume? Gjitha. Kërë kërët, më asfalt, në se shpirë ti me shku. A ne ka ke full me jak bel. Po. E këtu, ma hajde këtu, hajde këtu. Ti për zotën e ke mollë marrë dimi, që tonë vetëm marrë shqipar që ishme dhe bjumë. Në më nejmi me fatë që erdhëm në verë, se po të vinim në dimë. Ja, ja, që në verë e gjete venin të erë. Shurë në pranë verë, se ta është verë. Ja, pranë verë, për që shko makina këson, hop, hop, pa u zhirë. Ban fluhën, grop, grop. I kemi marrë masa se dëgjuam që rrugën e keni të sopë erdhëm me foristrat të rallë. Se ne kemi të makina të ulta, jam mi bindu që do ngelim në ta. Si të quajnë, bab? Pal Brunga. A do të ambash pak afër emisionit? Do të hullë dhe pak baka vegje. Kjo zotri është me ne, apo do kaloj? Me ne, okej. Jo të adinim që ti hapnim rrugën. Po, si shë thonë gjithë do, edhe unë me to, kjo rrugë është e pas zot. Me pa pas një kryetar partije, kjo rrugë, më kryetës në fond. Me pa pas një businessman të malë, me pa pas një deputet, kjo rrugë është të para. Se maru i se bërë autostradë. Rrugë me emën, si a që kjo rrugë, nuk është në gjithë rrethin e Kurbinit. Rruga e Telit, e kos, Lega Zogut. Që kohën e Lega Zogut? Që ishtë në atë kohë, rruga e Telit, pa. Jo, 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 ishtë në kohë. Tona rrugë tjera janë të mbathë me pa emën, kjo është rrugë me emën. Dhe me thonë rrugë, që me thonë 200 vjeqare. Qa funksioni ka pas në atë kohë kjo? Se ma thanë mua, më fillon të këtu? Kjo funksioni ka janë i tilë. Mi fjallë dëvorë, e në Shëngjin, ka janë teleferiku. Ka pas teleferik tu, a? Teleferiku, në atë kohë, flasë, baba i babës, nuk flasë edhe baba jem që ka vdekë. Kur kanë qenë Austriakët, mos gabon, a? Pa fix, qishë në atë kohë, ka janë teleferiku. Pra, ju keni pas teleferik para në qine kusur vite, sot s'keni një rrugë. Në këtë rrugë. Sot, në 2024, në rrugë për me shkohë në spital. Pra, është e vetëmja rrugë që është e aneksume nga gjitha rrugë tjera që mund të ketë gjithë rreth i Kurbinit. Tonë e të shtrume, përfundimisht nuk e të shtrume, se në të lidhme, por kryesisht janë të shtrume. Po të morësht këto përdejdesh edhe tjera tjetra, edhe këtu si përderim Malbarët. Pra, kjo mbetet pa shtru, edhe Kekenjishi, mbetet pa shtru. Pra, këto rrugë du të lidhme Kekenjishi, Kekenjishi me autostradën, e në delë rrugë e shtrume. Ne por në shtru rruga, po hecëm të erë, po hecëm mirë, ne zdumë gjënë tjetër për qeverisma. Korentit e kina, të dopt e kina për të pas, por nërprerjet dohonës kina pas. A i korent që ashtë bësat sasi që ka forcen, në ka ardhë. Pra ju harroni gjithë problemet e tjera se quni më të vogla, vetëm rruga. Vesh kër rruga. Se gjithere fukareja në kesa, kërkesa ka, por në këto i në didiru të kesh qartë të dush në këtë duhet gjo. E qartë. Në këte kër e kënështru e të e parë, e kënështru me vullnetarisht. Kina dhonë ka 10 miliard. Shumë bëni dhe në kote në verit, vullnetarisht bëni, se ti e ke jetu dhe atë periud? Jo, e kam jetu kone në verit. Kone në verit, mi fjallë ka pas qirën, karrocën, e në përlos që ashtu hecte, nuk pajte me shtruas, me zhavarës, me kërku asfalt, ajo ko nuk u diskuto dhe i mua betë. Që është saltanet, që është këshu, që është luks? Fiks, po si këtë vëti. Me thonë që e ka qenë zhavarë që ati, e të pakte me zhavarë, pas mu si me shtru, me rrugë, se ka hedhë kosh i rrugë zhavarë më ta, në botë jo. Pra, kjo rrugë, është e kërku me për i shumë, jo visa në shepë një shumë, se të tujnë a pak,
mund t'jena kokra, që do t'jena pa pun. Kurse tëna do t'jena me pun, e tëna do t'jena ka i drejtim, kanë marrë rrugë vetëm, punë vetë, s'ka ndarë se t'tu. E kuptoj, po sepse është dhe orë punë edhe një, normalisht. Me shpirë do t'ishin një 10 herë, 10 herë, kaq, do t'ishin t'tu. Po me qonë që... Po përse jeni fshatë edhe i madhë, 500 veta frimë këtu. Mos e diskutojt, po unë, sigur ka 2 vetë me gjenë për shpejë, le që pa 4-5 nuk e nasi. Këtu bire që avers, 30 sa do që ankoha njërëzi që kanë hikë 30, kanë hikë si ku do, këtu këna qenërin paka shumë. Qenërin paka shumë. Kjo është fitore madhe që të banë një të rinjë. Kjo është fitore madhe që se me pas menin të fiksume, se s'ka për të bëhen gjëma mos i herë, edhe këto si tjertë bëjnë, se nuk janë më të palon, se sako i pjesë e madhe e popullit të shqiptare. Me qarë. Qërës? Ti që apo më thënë të shqipë, ta mund të qujmë, mund të qujmë një fjallë mledhje mitingu, jo grevë. Jo, kjo është, kjo që dëgjes, tani... Me folë qatë punësh, qatë dishë, tani, e qatë kërë. Logikisht, këto loj dëgjesash du t'i bëjnë të majtë të djathtë të qëndrës, të cilët vinë dhe u marrin votat. Ju ka ardhë kush, deputet, kryetar bashkien, që nga 90-a dhe i mësot të pyes, ore që halë i keni? Ja, për halët, jo. Ja, për votat, po. Për votat vinë. Pa. Kam qartë. Me dy tyrim, jo. Thonë, ke unë asë i herës ka egzistu, thes e-mailit, asë parja, ke unë jo, flaske tjertë, ka në kjerë, ka njërë që thotë, më ka për një thes meli, më ka për një i thes patate, këtë ati, për ke unë jo. Ore, po kjo rruga ju nuk do dhe shumë fondë, se unë e shofë tabani është. Këto janë groba të hapura, përshka se ju keni edhe stresa mbi stresa. Rruga më e tërë që egziston në këtë zonë. Sepse tabani është që 100 vjeçar. Vips. Pra me pak fonde mund bëhet. Krejt pak. Ju keni folë me inxhinier bashkë, sa shkon kjo rrugë për ta kuptuar? A keni një ide? Nuk ka marrë kush me atë lapsë, fare. Me që thuhet që kanë dalë i erë fonde, 2 erë, 3 erë, ka qenë projekte? Ja, këtë e gëjdhona. Unë se me do. A harë 3 herë fondi, a harë 4 herë, a harë 1 herë, a s'karë, a s'herë, atë e nuk. Unë përvejt i sëllet thomë, se nuk një gjo. Ne nuk dini gjo. Ja, nuk dini gjo. A që e thotë, du të thotë me kompetencë. Thotë atë e harë 10 herë, 3 herë. E kur, jo, nuk vini gaj, vini gaj. Po jo, po kur shofin skrepin që ka dalë teren, njerëzit e shkrejt thonë, ka narë për qëtru rrugër. 3 herë. Se për mirë mbajtë, qigo, këto gropa, edhe kjo se vjen, fadroma, mirë i paru, nuk bjerë material të dytë me të shumë të amimush, po graj këto, të më përkunër si në vend që me zënë vend, gropë ka zënë vend, bje tjetër në shkull edhe për i venit, e në bëjt gropa tjetër ma modhe se kjo. Pra, nuk... Falim derit. Nëne, si të quaj? Drone Brozi. Nëne, sa vjetë që e? Jam 77, të mund 78. Sa vite ke që e ndërron këtë rrugë që të bëhet? Unë kam lerë këtu këtë rrugë. Jam qështu ka 80 vjetë, si i vaj me nënë qështu jetë. Edhe kur ka i vaj, se të ashtë jam ardhur. Po pëse me nënë, që ju a lanë këtë rrugë shu? Pikon lanë, pra, si pikon lanë mazdoret këtë rrugë, gjithë morën. Mi në kodë diktaturës që e morën vesh, a ishe sistem që u largua, si u largua, dhe... Askush nuk kërkon nostalgji për atë sistem, për në demokraci pëse ju langë shu? Për zotën këto vetëm në kur këna infestu vetë, me 5 lek tonët si këna pas pensione pa pensionë. U bo njëri më i gjesë e baba. E tu marë zhavore me e promi alëshu, se kush se ka, pruni makinë zhavore me e dertë, sa është rruga popti. Tani, hynë ambulanca këtu ke ju? Ambulanca për zotën nuk vjesh këtë ambulanca, së sonë vjesë ambulancë, veç me qënë kërit tërtë. E njëherë si ka rrasti me ardhë ambulancës, për mu i ka ra ka ardhë, për sajtë balë i kanë vu zitorin, e kanë tërhek e shita ambulancën më rrugë. Se ngeci? Se ngeci, ne ambulancë, ngeci, se su në shitën. Për mu ka ardhë e ambulancë, e samë dhe kanë tërhek e shitë. Edhe gjithë të tjera t'i bëni me mjetët tuaja, shkoni në spital? Po, me mjetët tonë, të mërmenjës. Po, këtu me qënë smurë, të bëshë dhe me smurë të kjo rrugë me shku me urgjentë. Mjetët tonë shkatëronë, si që shef vetë, sa të shkatëronë, mjetët që shkonë. Me që? Se ka shkenë, nuk e di. Në kena malë me shku, aske spital, aske doktor, nësë jena plesë, si do mos, si sun heci, më kam, sun heci, më përhurë dhe dujtë, makinës, s'kallo. Dhere, se di, se që me banë. Falim derit. Do pyës të djalit, që të ka këmba? Këmba në këmësejnë në punë, në aksiden punë. Ka 4 muaj. Të shkuara? Falim derit. Ti tani duhet shkosh në spital në mënyrë të vazhdueshme me këtë? Unë shkoj privat, 40.000 pakuj makinës. Po pse shtetë jo? 20.000 pakuj terapist, se nuk vjek e shpeja, pra shqy të rrugës, shqyve si janë rruga. Kuj që, mund duhet të më tërgoj, kuj që o takët të 10.000.
Un kam pagu, si ka i muj, kam pagu 360.000 vetëm taksa, ndryqimi. Taks ndryqimi, taksa infrastrukturës që nuk ka gjelbrim kërkun e kalen, i koshat që aja më kanal nuk funksiona fare. Po, koshat i keni plot fare ju. Më që më shku, në shkujem, kam shkujem natën, kam shkujem 10 natës më shoqin, e kam thirë në telefon, karëm ka marë, që nuk mundëm shme shku ose të një, qërë ambulansë, ku e eksista ambulansë, si me qenë lipi, jo më shtetë shqiptare, më vend tanë. Unë jam 20 vjeqë shtetë, 20 kam rapër 21 vjeqë, se majmen që shdo majmen. Këta e kanë shtru dy rrugë, i kanë fut i gretë, e kanë po ma kesi ka qenë, e në kur që, fatëroj makina, më shku kë spitali. Unë shkuj natë, po i natë jo shkuj në shenës, pra shkuj se kam krizat, e kam kamen e sujbe komplet, e kam me hekla. Komplet, dhe më fond. Po ty të lëndohesh, ako më shumë të... Na të rëgjës e të një, ku i shë takset më zetë një? Ku i shë këtë takset, këtare bashkisi i merë takset infrastrukture? Ku janë? Ku janë ndryshimi këtu? Ku janë ndryshimi? Shkoj herë e shrimë, hajtë e notën këtu, futët i notën, prija që... E dhere këtu, ma zhi ku janë ndryshimi që vazhda, kërkon. Pra mu mi ka marë paret për taks, jam i smonë. As nuk marë kemë basi që janë botë, për vetëm paret që kam punu ke për i huja, që më pagu, jam sigur jam punë. As një lëj. Në botë, absolutisht. Ti s'po merke asë shëndetin, asë shërbimin publik. O, rrasë gjamë, përshë asë vëtë, rrasë në botë. Në botë. Mundë të me... Qëtanë të me ditun? Pse pakujmë takë s'katë? Ku nuk kinë asë ndryshim, asë asfalt, asë fisen për i senit ku në botë, nuk e egzista. Të më tërgoj, ku i shë takësat, më se ti? Ku është majlinë dhe cora të fletë gjumë? I këshifa që ke bashkija. Më që të pahajtu të që ka rratë. Më Kua? Kua shefe pip këdelin, ajo është papa imë, unë gjo bënton këdelin, që ta thash edhe jetë. Po. Kua shefe më qa shpeje të rejtë. Do t'a bëjmë, si ti vjetë, se të vjetë, se të mas 50 vjetë. Premtime keni pas pa fundë, a? Premtime, sa t'a pesujtë? Gjelde e mire gurë më strajsë. A, da kur qa? Unë për dhe jetë i kam nevojë ti, jem të fataru shuë që tjetëri, si s'po uzan jemna, s'kam nevojë mi uzan jemna, i faturej për me shku kë spitali me bo një sesuse se më dham kama. E kuptoj. Dhe sa shkëm kë spitali që të shtem që gjeni që jam me të rënditmen, për që të me bo me pas një omë, sikur e kam pas para 4 mëjshë, e thej kretë. Po që u kushton dhe që ta lidhmi me rrug të aspektume? Me pyt pra, me i thamë që të kushto. Ju e keni pytu, kur e keni pytu për herë të fundit kryetaren? Unë i kam shku kryetarës në paktin 50 herë që më shef qito. Në zyrë? E në mëzyrë, edhe të shqiz jam i smonë. Edhe nuk ka gjatë konë mëzyrë hishë, ato fletë. Ato fletë që ato që e kanë vëtu ujë, ka pleje me lekë. E në s'ka ma, s'ka katë, flenë në gjumë. Për mirë, kryetarja flejë gjumë, thu ti? Po. Ja ku e ke kamerën balë për balë, drejtu e si ku e ke krye ministri? Ku ishë më zëtë një taksa? Më më tërgo për, unë që jam invalid qëtër, ku dhe i marë lekë, 100.000 lekë drita që mi ka pru më drita, këtë. Pa që në hishë, kam fletë nështë, për i vjetë nuk kam fletë një mujë më shvejtimi. Kam jetu, jashtë e. Kam fute dhe fatur fërfer? Fatur, këtë. 6.000 kilovat për i mujë, që kur që jem central dritash, mi që një të ujë kërë ministrit, më qëtë i paguji. Që kur kem 4.000 kilovat, Mullë më kohë, ka e vratë me ka lesin, ta plasëm ka që më kanalë. E su në shkoj e fatërisi e që, ko e fatërisi jo në Dubaj të fletë, shkoj që e fatërurën Antoni 6.000 kW thotë debi. Dritë jo, rrugë jo. Ku të rrështë, që do jetë e? Kalemajt kina për të shukë shkolla, mi fukën që me bo me po, me më shkënë, s'kartë halë, të shofi që i be lëmërinat rrugës. Për i gropave. Nuk ku të këmë e shu? Të vjen kesh të ka dhe makina të reja. Po 3 km rrugë. Si a bojnë, palesa paguajnë. Që kërministi, kërministi e të vjen se të pujtë. Jo, ka makina të reja që do duhet që të paguajnë kostët e amortizimit. Na i kërkëm vetëm rrugë shok. Nuk i kërkëm, nuk i kërkëm sëldanet. Sëldanet e shë në kanë thënë. Kush ka fëmi, ata pys një ku, një mikrofon. Ka? Jo, mirë, atë e pyeta unë, tani kush ka fëmi tjetër? Ja, po zonjë. Tani rrugën e shojmë që është... Amashta. Për i bretë, si thotë populli. I bretë. Po përdori një fjallë turke. Unë tani po flasë personalisht për veten. Unë që kumë Gjelina Det Lazrit, 62 vjeqe. Dhe këtu unë ka 36 vjeqe që jetoj këtu. Këtu i hera përmytja është masive, se s'flasin asë një për përmytit këtu. Po unë që ja kam pasu ujtin mrena, edhe kam ne me 6 ditë me fëmijët mi pa të buket, asë njëri nuk ma ka qa halin. Që ku ke këmëshit të thonë, 1 metër ujë kam pas mrena, thonë, 1 metër? 1 metër mrena më shpi. Tu bë vlerësimi? Ku vlerësimi, mu? E, do me dhe. Jo, ma bë videve trakaqë, jo mu zemër si shën ujë, va bosh në atini që s'kishin ujë mrena. Nuk ishin ujë në barfare, pare. Unë me fëmijët, e kam shu nusën, e kam këmëshit shu dhe thonë, e kam shit me fori stratë, e kam shu më falë për shprejnë për lindje. Se fëmijët... Në atë situatë për mytje? Në atë situatë E kam shu nusën e lejsh, me njërës me faturim makinen.
Se da shosha nuk të si zban. Më kuptoj. As njëris ma qajti halin. 6 dit pa co buke të më vdek fëmija më rejnë, nuk ma qajti kusht halin. Na me këtë kohë, si kam bëtë smitë unë. I re telefonit dikujt nga qeveria? Po, të lajmëron, qeverinë, kredo kam shkune në zyrë, mërse më kanë thanë, ti, dënë, unë marë 50.000 lek pension, unë atë paguj dritë, atë paguj uj, atë paguj fëmin me shu në shkollë, i kam fëmit e fëmis me shtë, i kam gocët e djalit, dhe fugoni këtu, vinë fëmit të grumullun fugon, të të ding, të të ding, për shkak rrugës, rrugës skena. Shtjendër shëndetësore do të hetë 2 orë me makinë me 90 minuta, dhe shkëti bë vaksinën vajzën në fushë milatë, se s'kam qendër shëndetësore. Këtu nuk ka? Jo, s'ka. Te kjo lagja? Jo, s'ka fare. Kam qanë me tension nga shu djali në përshta gropa, kur ka vëtë në derë spitalit, me di shmitarë më ka lenë makina në derë spitalit, si ishte bo makina për amortizim. Një pytit bëjun, larkë qoftë, ha gjarëpri, ku shkon? Sa të shkosh dhe atje? Dhe vdesesh ke shpia. Nuk ka as infermier? Nuk ka as infermier. Kjo është rruga, kjo si fshati Harrum, si thonë fshatin Harrer. Ju pam protest. Po. Ne ndjekim protestën, pam protest. Dëgjë, nëna do të thotë vetëm të vërtetën. Edhe kush të duhet të thotë, ashtu gënjy. E të thonë. Unë për veten time, për se sa vite që kam shitu, unë absolutisht as i gjë. Na kanë pronë kish, shishir prej Zotit, na afro fëmijët, më na fotëm kish. Na nuk njohim asnjë lloj të ardhmë në këtë vend. Asnjë lloj të ardhmë. Ti hajde sa të biri shi, hajde ke shtëpi, ja ku kam shtëpinë aty. Njerë të njësë kohë se kam ngrejnë shpinë, nëllë, se ngella në ujë për herë, hajde kam shkallët 7, kam 7 shkallën, 7 shkallë e kam ujtën në bërë, si s'kam ku me dalë. Do me dhënë, ti prodhim bujësorë të harroje? Harro bak ti e harro të gjithëre, më kanë cofë dhera që tëre, që ku i kam e dishmitarë, në ujë, më kanë cofë pula, me ka 2-300 cofë, e asë një nuk të vedorë, nuk, ja, shko, thonë se thërën shko në kryetarja, unë kryetarja se një fare, nuk të pret në zyre, vla. Nuk të pretë vëlla. Tani kjo kryetarja s'diskutohet që ka le të me problemet më të mëdha sepse është kryetarja në detyrë. Po tu duket që këtu s'është vënë prej 30 vitesh. Ajo thot nuk kam mundësi, thot nuk kam të ardha të bashkisë që t'ju shërbeju. Kanë shkuar në protestë ke bashkia që u i ke shtu të flasin. U ka dhënë kafe aty do vi thot nesër, asa po nesër do nesër. Si ka i ka futur në klub. U jep kaj kafe që vjen thot miru pafshim thot. Ha, qënetin, miru pafshim, se ha në buk potli, se ha në buk potli, se jeton potli nuk do me dit njëri. Ju keni bërë dhe një peticion, thanë, me 130 firma që ja keni quar, keni marë përgjigje për atë peticion? Absolutisht, absolutisht. Kena një komshik të imë një birazer të imë këtu, që ku marë e birazer, ka nga kam ledhi shkredi, ka 10.000, ka 15.000 lek, shtrim rrugën, hajt i erë, kalim i javë për smari, mrapa, vje për votat, thot votat, po, votat urgent, vje bje një gretë rrët, e në këto gropa si e ka gjanë mush, bëhen prap gropa, edhe miru pafshim e vla. Ne jena fshati i Harrum, fshati në rësirë, pas një lojt ardhme. Një kilometrë nga autostrada. Një kilometrë e vla, një me fishlim që aty e kena autostradë. Këtu së në shtërin rrugën, nuk më në shtërin rrugën këtu. Ne shë jemi, për shë punim ne, shërë të ardhe ka fëmija im, nesër mas nesër, atë po t'i rrisim edhe këta, me këtë ko që ka arsi ku kemi rritë parit ne. Kësë më punë? Ta është i nuk përjapim dëmë. O, du të na jep një rrugë zhjidhe, o na thoni, na varni ka i gurë, na mëjtë një matë. Së dim që jetër. Unë 50.000 lek i kam. Se shë do të hamat 50.000 lek, unë nuk di zhanë. Po, pension. Se ku i tham pension 50.000 lek? Këtë tokë, thot qeveria. Po tokë, me shëta punë. Qeveritë. Me shëta punë, në e shokë, me shëta punë të ugënë, me shëta punë. 30.000 lek dëlimi me vetëm plugim. Plus frezen, plus milin, plus faren, plus përprashitjen, plus vaditjen, dhe kokën e vdis, e në shnetë. Kjo është për ne. Në që se doni me na po atë gjallë, ju lutëm dhe proni që të rështona në shokë. Rruga është rrume atje, rruga është rrume këtu, këtu ke ne është, nuk e kuptejmë, nuk e kuptejmë. O i do t'jena poplë këti keshë këne, e ka ndala do t'jetë matë mirë, nuk kuptejmë asë i gjane, nuk kuptejmë. Duke se nga fshati juaj nuk pas ka njëri atje në bashkisë të loboj se kshu i bie, se s'kam shpjegim tjetër, s'ka emri tjetër. Po s'ka. Ju se keni Nuk ka që të shpjegim. Unë të thash dhe një herë. Shko, vin vajzat e djalit më fugon kështu, gym. O nan thotë, "Dham koka, dham koma, dham shpinë," thotë vajza, 8 vjeçë. Të nderuar miq, do kemi vetëm një ndërprerje të shkurtër publicitare. Rikthehemi, ndodhem në fushë Milot, në rrugën më të famshme të këtij fshati, rruga e Telit, rrugë që në kohën kur austriakët ndërtonin vepra në Shqipëri dhe kishin pushtuar për dhe ndërtonin vepra. Aso kohë ka pas teleferik, sot s'ka një rrugë për me shku ke mjeku. Rikthehemi pas publicitetit.
Dua ta nis me fush Milot, me rrugët e kësaj zone, e cila në fakt është një nga zonat më gjalla për sa i përket banimit, por vuan për 30 vite rrugët. Rruga Telit, një nga rrugët më tradicionale, dhjetra vjeçare, është akoma sot një rrugë skandaloze, ku të dhimbëzet edhe këmba ta hedhësh, edhe makinat kalosh në për të. Kur u takova me banorët atje, gjëja parë që kërkuan ishte kjo rrugë. E pastaj, drita dhe qëndër shëndetësore funksionale. Rikthehemi miq, ndodhem në fush Milot. Jam direkt në rrugë me banorët. Kanë vazhdimisht pra vite që protestojnë, si ka dëgjuar kush. Ne i pam në protestë në fundit, erdhëm t'i dëgjojmë, jo një e dy minuta, po një orë plot në emisionin fol, për t'i dhënë hapësirë dhe për t'kuptuar pse ky fshat me 500 frym që ka mbetur sot se ka pas dhe më shumë, s'ka një rrugë. E thash dhe më herët, ka patur teleferik mbi 100 vite më parë, sot s'ka rrugë. Për protesta rrugëve nuk kena mo as iniciativa, as guxim, as lëshë për me bo. Pse se na kanë harru këtu? Je lot. Jena drejt, kena mu drejtuar diku tjetër. Po pra, te bashkia. Tre dekada pra? O, do shkojmë te bashkia, zotni, do shkojmë te bashkia dhe do bëjmë bashkinë origjinale kështu. Unë jam i pari që do shkoj. Nuk ndikohem nga askush. Nuk më intereson as socialista, as demokrata, as LSI-a, kush dreshin janë tjerat, asnjë. E dëgjove, besoj. Nuk më intereson partia e zonës time, rrugës time, shtëpisë time, shtëpisë time. Tani. Përderisa ne kemi ardhur. Po, keni ardhur shumë bukur se keni pasur. Ne kemi shkuar nga CPMCEP Shqipërisë për të marrë direkt opinionin e qytetarëve dhe të banorëve. Prandaj vim terren. Se po erdhën terren, pushtetin e ke ti. Je ti fol. Ç'a të thuash ti? Shkëna pushtet, më shkëna pushtet. Jo, jo, tek emision, unë nuk them pushtet qeveria. Tek emisioni fol, pushtetin e kanë njerëzit e thjeshtë. Dhe çfarë do gjëje që thuash ti? Majtas djathës dhe në qëndër, njerës ju a kanë zirë jetën këto 34 vite, por edhe para 34 viteve, je i lirë t'i thuash. Madje, edhe emra personash VIP të majtët djathë, qofshin oligarë, qofshin kush do qofshin, që a kanë zirë jetën, je i lirë t'a thuash. Dhe në qofse fjala jote nuk del në emision, unë të kërkoj falje nga mëgjesi dhe i darë. Pra, emisioni është i joti. Të kuptoj, unë nuk kam ardhë, të sunë qëtash e erdhë, 5 minuta ka që erdhë këtu, unë nuk kam ardhë për me në emra asë me një themë sës një përkanjë. Të kuptoj, ma të pjesë, unë të japë hapsirë, vetëm të themë mos gënje dhe mos shajë. Nuk jem të shajë, nuk jem të shajë, hish, jo thishë. Ma hapër se kaqë? Me shajë, nuk shajë, s'kena nevoj me shajë kërkanë. S'kena nevoj me shajë kërkanë. Na jena të kërku drejtën tonë, jena të kërku që të rrugë, jena të kërku tash disa vite. Gjithçka këtu si shef shtojnë të paguajt lek. Pri pensioneve të nënës, babës, dikush prej. Pra po hiqin lek nga buka e gojës për rrugën. Në lëndë ditën e punës për marrë me bashkë të rrugë. Kur bjerë shi studimin s'u skalohet më vëlla. As nisun kalojësh. As kanalet smert kush mi pastru. Shumë në rrugën uiti. Ka do kalojm, ka do hiqim, ka do vim. Kjo është fushë, nuk ka ndonjë pengesë. Që thush ka e vepra arti, a ka vepra arti këtu s'ka asura. Që thush ajse po kushtojnë urat. Por çfarë vepra arti mos zotin ne na kanë harruar ti thuaj vepra arti. Un habitim si na ke gjetë ti këto. Ju pash pran protest. Ju protestë ke pa ti, ke pa në televizor, po venin se ke pa ti se harru. Ah, po, jo, ka një gjë sepse ne vim, kemi dhe informatorët tan që si është situata në terren. Por duhet dishin gjë. Pasha zotë ne duam vetëm zërin tëm. Zëri jon shton rrugë ka marru, ka kry punë. Ne do drejtojmë vetëm bashkinë. Do t'i shkojmë si njerëzit. Herën e parë, s'ka më herë të parë, pastaj. As dytë, as tretë, as katër. Do të bëhet origjinal sikur a bën këto. Se me taksat tona është ndërtu bashkia në lash. Ata po bëjnë jetë luksi. Shkoj unë zyra aty kanë çat pituaj, çe ti duhet. Na shkojmë marrë dokument në, ato paguim lek. Absolutisht. Për dritat tona paguim lek. Taks për taksat e tokës, taks pastrimit, taks zgjelbërimit, gjithë. Çdo lloj gjaje. Çdo lloj takse e paguim. Se mos ta paguim vinë na kapin për veshje, na gjen në atë moment. Kurse kur kërkojmë drejtën tonë nuk na gjen kush. Ju keni bërë dhe një peticion. E kena bën peticion, na kanë bën këto gjithë çunat barkit vullnetar. E keni çuar në cilët institucione për ta bërë transparent? Në bashki, në prefekturë e keni çuar? Në bashki. Vetëm në bashki. Pa, vetëm në bashki. Nuk e keni çuar në prefekturë që është qeveria. Ja, ja. As ta bëni publik. Jo. Po, okay. Pra keni disa etapa tjera për ta çuar? Po, po. Okay, gjithsesi, qëllimi ynë i emisionit është për të bërë dhe një lidhje të shkurtër. Që zëri juaj të shkojë direkt te kryeministri, pra te një ose te ministria Balluku. Ajo mund të justifikohet, thotë fshatat nuk janë të mit. Megjithatë, kanë aq pushtet sa ti thon bashkisë që të vërdor. Tani, ku jetin fshatat?
Jo, nuk janë, domethënë fshatat janë bashkive. Po pra, bashkive janë pra, po bashkitë, po bashkitë ai drejton dikush tjetër. Po pra, po janë pushtet vendor i decentralizuar që vetë qeverisen nga njerëz të votuar nga ju. Kështu është argumenti pa, i ministrit. Po, ma popullor që s'mar vesh ton kështu fillojmë njerëz. Tani sa lek i ke futa asaj makine në këtë rrugë? Për zotën, çdo jam servis. Çdo jam. Po. Ma për ma sigurt, po çe ke servise pyet sa lek i ke marrë ti për herë, sa herë ka ardhur. E kam ble dy herë. Pra ti e blen dy herë. Plus taksën që i paguan për rrugë. Po taksën, s'le të dalim rrugë, s'le të dalim asfalti atje ku ka për vete. Plus sa herë jet karburant paguën taksë. Gjitha gjëra, çat dushin do na bë, përse do na shkel me kam gjitha drejtimet. Tan qartë. Po. Ti sa fëmijë ke në shkollë? Un kam 2 fëmijë. I çon ke shkolla këtu? Jo, nuk i kam shkollë, i kam çon në shkollë Lezhë. Ah, paske shpëtu nga rruga, po prapa ta këtu do vi. Jo, po ke rrugë do bëjun. Kështu që prapse prap do bëj. Prap do shpëta. Se s'ka rruga, s'ka shkolla, s'ka te shkolla këtu s'ju shkon herë më parë. Aty hyje del kushdo, kush çot më herë. Më qartë. Nuk ka lidhje hyn mësuesta apo ja shkollora. Tani unë do të bësi pas armi lot. Unë do të them, do të bëj një pyetje. Ajo që më shqetëson si gazetar është ikja masive e të rinjve. Po. Është fat që gjithë të rinj. Ikja më vëllai s'rri këtu. I ikur edhe ti. Jo unë, po të hi kret. Po pse ikin njerëzit? Ikin për një jetë më të mirë apo se s'ka jetë? Hikim se s'na plotëso kush kushtet këtu. Pra s'ka mundësi për të jetuar pa ikni. Jo. Po të kishte rrugë. Po normal që po të kem rrugë, të kem ujë, të kem drita, kam mundësinë më punu më shok. Më hapi biznes që unë ku ti marrë dritat mija. Në qka do kalim për rrugë? Nuk e keshtu një familje si ka paguit për rrugë ose për drita shtun që nuk i kanë paguit pak në kaj milion lek gjatë gjitha kohë. Pra potenciali zonës është, fush është, me qa merën zakonishtu, me qa jetoj njerëzë? Njerëzit tash unë çdim që jetojnë, s'unë merr nëse më jetojnë njerëzit. Okej, okay, mirë, a do pyet. Normal që jetojnë me bujqësimi, çdo jetojnë njerëzit, çka kanë jetu. Po e harbi s'u ka mu. Ah. Po se mirëqeni ju jeni afër Tiranës. Po e harbi s'u ka mu. Ne po mirë. Të falenderoj. Faleminderit në fjalën tënde, siç ta thash, pa censur, se ky është qëllimi ynë, të çojmë fjalën pa censur. Sepse në shumë fshata na ashtën që kanë ardhur media, kanë prerë sa kanë dash, e kanë transmetuar sa kanë dash. Nga që jena kaq njerëz thjesht, kaq popullor, kaq të qetë, kaq paqësor, pra ne na kanë harruar. Se po ta kishim rrezë në ndryshe sikur e bëhet në disa vende tjera. Pra po thua, kudo ku ka asfalt e kanë ngritur ndryshe zërin. Si kanë ngritur ndryshe zërin? Mirë se kanë bllokuar rrugën njerëzit. Po atë do bëjmë dhënë, se s'kenë se më bëhet. E kuptova. Tani e kapa mesazh. Faleminderit. Si quaj? Stefan Brozi. Stefan, si po jeton fshati? Fshati në 2024, në? Me inteligjencën artificiale thotë. Jeton shumë me hall, parashikoj se nuk ke asnjë kusht, asnjë kusht me bë punë. Një punë s'mund e bësh. Edhe ai që ka tokat që don me punu. Mbaj pak afër lutem. Ai që ka tokat se don me punu, ku ta do prodhoi diçka, me çfarë tash në lash ose me shit se qytet shitet, se fshati ka vet. Me qartë. Do të shit qytet me shit. A shitet as shitet, po nuk mund të shish nuk. Ne prodhim domate, prodhim gjona, vende domate këtu për 100 metra këtë prishme, apo salc. E ku ta shim ne? Do ta lëm kartë, s'do punim hiç. Pra rruga e pamundson prodhimin me dalin treg. Rruga e ka të gjitha halle. Prodhimin për treg, për smunje, për çdo gjë. Po kshu, keni ku ta çoni prodhimin? Pika grumullimi ka këtu? Jo, s'ka pikë grumullimi. Vesh rrugësh. Rrugësh ka. Nuk ka pik grumullim. As për fruta perime, as për... Për qumë është, as për... Qëse të kam shok ty, si jetë qytet, ma bljeti i dishka, tjeti se shka. Pik grumullimi, mirëfili, agroturizm nuk ka? As një dhe pik grumullimi s'ka. Po ju jeni vënd bujësor, tu është toka pa fund, jeni fush. Bane hidhen kanaj. Përdeti, sa përdeti. Bane e hidhen kanal, kur dusha, se mos e prodhër, nuk e prodhër. Shkena shatë, pëse të prodhër? Mësova që keni fillu të mbilin dhe ulin këtej. Të prodhër t'i shka unë, mund të në kohë dhe masanej, se s'kam po shes, ku të shes, që të bëjnë. Pra nej, kjo rrugë njohme, ta një jetën. Mbajmi pa kafër. Jam 70 vjeqë. Se mbajmen, lije kohën e munizme, se nuk ka qenë shtrua asnjë, se s'kishte, që ashtu ishte koha, pa. Ashtu e kena kalu, me hallë. Po sot, të 30 vjetë, janë shtru gjitha rrugë. Kjo mes ka met për ashtu se kanë qenë në kooperativa, kanë nëdhë një kooperativa gushit, nda që kjoja rrugë me kooperativën e Milotit, kanë qenë të ndamin matë kohë. Aha. Po, janë shtru gjitha rrugë të ndej, kjo ka qenë kofini.
Kufinin se ka prek asnjoni. Pra se bëj unë, se bëj unë, se e ke ti, thon. E ke ti, e ke ti. Pra ne këtu jemi në kufi, midis... Pra ne jenë në kufi. Milotit dhe... Tani e nga bon... Pra këti bje fushkuqe, këti bje milot? Po, gurgj, gurgj e fushkuqe. Po pra, e kap dur si këte, apo? Skorën si. Jo, jo. Nishtë e kap si komun. Nishtë, mosëm... Po pra. Mosëm nga dronit, flasës. Oke. Kjo rruga i ka pëndon në atë kohë, sa kena kalun në mëgatësi. Masa në i matë kohë, sot në i në bashku, jenë në kooperativë bashkë, jenë në mi bashki, jenë pra jeni, komunë, tani s'ka mund që ta jeni fajnë topin. Nuk ka nevoj me hedhë, tani du të shtërnë kjo. E kjo rruga ma njohme në kooperativën tonë, në komplet zonë, prim për këtë dhe taj. Rruga ma njohme, nuk e rrugë i reja si, kena hapsot e duhem rrugë. Pa, në fshat, në fshat i... Pa. Edhe shif kanalet i, nuk jesë kavatar, me pasu kanalet. Po pra se, pash kanalet këtu. A ku lo uje ty? Jo, të nalit të rrugë duhëm, s'duhëm gjatë. Të bësi qungën? Në s'duhëm gjatë. Kur është pastru për ertë fundit, e mba mund? Po se ma me në kërë. Na, ka pastru që e burë që të ku ka qënë gjallë. Nuk e ka pas pastru? Po, ka pas kavatorën e ujqësi. Po, para... Në mujësi, në kodën vërë. Në atë ko? Na, nuk... Por e nga në në kisa pastru. Ne... Ne nuk kena asë problem me asë i lojë partijë. Unë nuk shaj asë i lojë partijë se ka qeveria nalt, nuk e ka partija nështë. Nuk shaj asë i partija se lëvdëri. E ka qeveria nalt, qeveria të morën mosa, qeveria je purëdhën bashkisë, je purëdhën komunës, je purëdhën ati, qeveria nalt e ka punën. Ju vetë që do bëni tani, do shkoni tek bashkia? Sa po të kthehet kryetaria do i shkoni në bashki. Ne dëshkojmë, dëshkojmë kot se nuk ka donë apo sa ti e pret brenda. Se ndi prej tonë. Dëshkojmë ne. Jo ata socialistë, jo demokratë, gjithë një lloj janë për ne. Na robja si. Rruga nuk ka emër, rruga është e gjithëve. Rruga është e gjithëve. Rruga është e gjithëve. Faleminderit. Faleminderit. Si të quhet? Unë quhem Fred Cyzyu. Fred, ti sa lekë paguaj për makinën këtë vit? Për 530.000 lekë. Për remont? Për me kalu atje. 50 i do burri huj, ke glidimi. Në hape. 50 i doj, loj. Në hape loj në kualidimi. Jo, jo. Ndash me kalu, ose rrim klas. Pra 550 të tikën, për shkak të rrugës. Po ti se rruga e mirë, ti do i kurse. Do t'i kurse, shë hafi kalamet e që është një muj pa paguj. Unë kam frejk bivu kalamet, kam tre fëmijë, shkollu, kam frejk bivu më fukon këtu. Pse? Kam bjerë më to, ka gjë. Spitale s'ka, kanale nuk e në pastru. Hera funi si ka apastru kanali nëmër 1, si ka në bakë 5 ure i ka bakë bashkia, nga 8 metra dhe të qenë në video ta. Po, i duham që të dokumentojmë të gjitha. E ke fakt e ta, e ka ngushtu 3 metra, si a marrë 5.000 euro me bojë ure. Ka që kanali madhë? Nga Gorreja dhe ke shpijime. Shë kanali madhë? Nëmër 1, 8 metra i gjanë. E kuptoj. Merët 5.000 euro me bojë ure. Ka pasin i ke shpjejime, unë i kam shu lera bashkisë nuk s'kenë përgjigje, po jam gjykatë. Për përgjigje apo? Po, po përdome të mija. Përdome të tua. Po, kam mjell grunë s'te jep kërkusha si gjanë. Gruri u mbytë, u përmbytë, u... Janë gjapë po, pullat po, i qinë që higu, dhe s'kina garanti i kërkunë. Kur ka ndodhë kjo përmbytje? Në 2021. E qarë. E kemë video të i që janë. Oke. Okay. Dhe, që t'ja dokumentojmë çdo gjë, çdo fjalë që thoni ju, t'ja dokumentojmë. Dhe kur të shkoj ke shkolla, del ky si merrin lekë të mësuesve, thashë, do të më japësh një lekë për fëmijët, jo tha ti ke punë krahu. Kur më ka hi shtëpi, ujti ke shtëpia ime, i fisova shkresa, a se kanë vujt në zarmë. Dhe mund vje kesh, si populli nuk ka ku mu falë, e kanë harë dresh këtë kom, kërkohëm, e kanë harë dresh këtë kom. Shpresa vdes e fundit. Po, dhe ka. Jo. 10 vetë kemë bashkit kurbinit, tjertë s'ke e kërkan. 10 vetë. Qo se kemë portofolin, pështove, s'ke portofolin, s'kove vëzhytë. Në dhim shve, këshu ka qenë gjithmonë? Ma, mu më ka ndollë, jam mirë për i Zotit, kam i dalde në pikë fundit. Këshu ka qenë, apo këshu bë? A bo nga paktin me sistem 2 të Berishës, se ato kanë vjetë me gjepa, kurse tani kanë vazhdu mirë gana. Kanë pas dalë të kërku lek për kafe. Si ato si janë sëtë mini drejtore në drejtore. Lek për kafe, i ka po kuj burri huj lek ma shumë Gjermani për vizit për zemrën. Kurse sëtë su një apish dorën. Unë e kam shumë në mspak, dërë i pari. Edhe në mspak? Pa po, mspak. Dhe dyta së dhe ma ditë kërë. Kanë firru në mspak për dënë denuncimë? I ma kanë pru një shkres. Po?
dhe pres përgjigjen. Dhe këtu fazja e keqe e këtij kombi ton, s'ka as spital, as ka drita, as ka ujë. Po drita pse s'keni? S'ka, janë telot bien, sa të vrejmë urrën, s'ka. Shtyllat këto, kush janë? Apo është interneti? Tu bëni reklam aty. Po janë ato drita. Vin, jo rruga Gurzit, jo këtë marrin 100 lek i llamarin e vogël, apo ata? Po. 100 lek apo? Ajo 5000 lek pa ma blek komplet. Tani linjat janë të kohës apo janë bërë linja të reja? Janë të kohës me rrogjë se çka kanë bërë këto. Ëh. Veç e kalofi sa më mirë. Inshallah ftojnë kalamit ton. E kanë marrur na për këtë çështë. Tani ne jemi në kushte fshatshe. Besoj se e kuptuat emisionin më hapur se kaq nuk ka ku të shkojë. Por ne duam vetëm të vërtetën e problemit që ju keni. Problemi jon është rruga, qendrë shëndetësore, drita, që është kohën e komunizmit, ne kemi qenë të pa mbrojtur për asë njëri. Çdo gjë që kemi bo me fuqinë tonë. 5.000 lekë, 10.000 lekë, çdo familje kemi shtruar rrugën vetë në kohën e komunizmit. Edhe në kohën e komunizmit? 23 vjet jam këtonë. Po mirë, më në atë kohë pse nuk e shtronin, se mirë në këtë kohë korrupcion, po atë me makinat e zhavojt të gjithë e kemi blek këtë fshati e kemi shtruen për me dalë në rrugën e Patogut, se s'kishën ku me ecë. Edhe fmi ku me qënë shkollë, ishte balë. Monoshin vënd për fmit, shdoj gjo. Dhe... Erdi sot, demokracia, ju erdi demokracia, kemi besu, na je pëshin, kja thush, premtimet, na kishin vetëm rrugën. Aj që je për rrugën, aj që shtë rrugën ka votën. Absolutisht tjetër kush jo. Sa poshtë kemi rënë, sa pak po kërkojmë. Si partia demokratike, si socialisti, e zdi cila partia do të vjeri për ne. Ja tu le zonja tu. Nuk e di se kush, që t'jemi, ne imi njerëz mërë. Mi thënë ati kryeministrit, shif jërë ka ne, kush shqeton në kohën e në fushmilat. A ka njerëz këtu? Ne në ka kuptu vetëm zoti. Që kemi kishën, se dhe me beku bukën në shkoshin në Lash ose në Gurs. Zoti në pa ne që jemi të raskapitur gjithë, edhe e bëjmë i lutje këtu që i shala dhëtë vjeri njëri që në ajapi atë mundësi për fëmitë tonë, për ne, se në imi të hezë, unë jam pensioniste për veti. Po, atë në lënë kam ado është dhe ditë, makina, kishë vetë, në unë kam gjysë orë të jathur për marë këtu, si ishte këtë gropa. Për një kilometrë? Një kilometrë. Që duhet të zjasë 2-3 minuta? Zdohet të zjasë. Atëhere, zdisha me thanë për shumë që ajë kërëministër, atë shofi, sonë zë shpijaj, sikur jam unë për fëmijët e mi me gjithë burë, edhe ajë për gjithë Shqipërinë. Tani, ka qenë Berisha e parë, erdi Fatos Nano, erdi Berisha... Asë një s'ka bërë. Erdi Majko, Meta... Asë një. Edi Rama, tani si u lanë juve si gjepë këtu, si ishu. Asfalt për ta kuptuar dhe njerëzit asfalt. Pra nga të katër anët asfalt, vetëm kjo loja këtu. Pse? Po pse se tash, jemi druta, nuk shikojnë kënë, se ka. Po shikurin i bëjnë një komunë, tani u përshqit gjithë në një komunë. E, da, kena një bashki, edhe kjo qendër, kjo ndarë administrative, kanë ndiku shumë kështë këne. Edhe janë asë Gurzi, asë Fush Miloti nuk në përkrajnë, pra si gjanë. Nuk isha i diqka. Ta si nuk përfolë zë rrugë të kretë, meti puna rrugë, drita ujë, gjithë. Betëm rrugë, rrugë, betëm rrugë. Pa, rrugë, rrugë, pashtu, ka 30 vjetë dhe 20 vjetë. Por, të vje dikush, një gazetarë si përne jote i nërgjeshë, po më duke shumë njeri, nga dhe njeri ju du tjetë njeri në qenjën e ti. Të shoj shmi, duke shku kë shkolla, kër është shi, që makina nuk e di ku është gropa, e ku është pelg ujë komplet, kanali 9 metra e thellë, kolektori 9 metra e thellë, edhe nuk e din ku më ra, me ato fmi 25 veta, 30 veta, mu shëtë shumë fëgori në shkreti, saj do paguj edhe tatimet e takset e gjitha gjanët shoferi, edhe ato gominat e guzhinetat gjithdo mujë që i thyhen në rrugë në keqe, një rrugë ashtë, një rrugë 2 km gjysë, por mu më shqetson një gjanë tjetër, mu më shqetson një farë regullësia administrative që duhet të planifikohet diçka nga bashkia. Zotëri, kjo punë do të merët kështu, 1, 2, 3, 4, do shtrohet filandit, do ketë këtë plan, edhe mosu mënoni ka, se këtë afat, këtë
sistem ka qeveria jonë. Aty janë 30-40 punëtorë bashkia, 50, nuk e di sa janë. Me këshill bashkia ke paguën gjithsesi. Por ama, në qofë se ti të shkresht ashtë i bashkije, të di e kushtë që ka mjëllë, unë ka mjëllë këta artokë, dhe më dëllëm. Në qofë se din një punëtor i bashkije, sot një antar i këshill i bashkija, se qëfar mjëllët në fush milot, qar probleme shka, absolutisht asni. Pse? Ata janë rutinë, ata janë zyrtarë, që nuk mendoj që bëjnë punë. Atere, problemi grumullimit të prodhimeve. Ja, unë kam makinën tashi, nxora me shit tangu i domate. Edhe i kam pru komplet aty i kam makinën. Se s'kishte. Jo, le se s'kishte, po më tha domatet i pasë sallat këta. Ja, shkojm ke arka tash. Nga rruga. Nga rruga ishte. Edhe merr kesh me lan me shpimtur tashi do i marr ti hell. Kaq ishte problemi. Se ti e pa rrugën. Kaq ishte një mundësi fitimi 12000 lek, 15000 lek në ditë. Për me nxjerr një ditë. E dyta. Ne miellim me fara që nuk i japim dëm të çamiellin. Un kam miell në janë tashi 5 dhe lëmjaz aty, edhe kam regjistruar aty 5 dhe lëmjaz, ndoshta më jepen ndaj 5 lekësh për punimin e tokës, për subvencion, por nuk e di, edhe ajo pikpyetja është. Por më ka dal farë komplet e keqe, komplet me infeksion tërfil. Pse? Një komshi imi që prodhon fara, a i shkreti ka shku këmboja, ka korë tërfilin, shku ka ajo, unë digjen, po jo digjen, po digjen me 500.000 lekë, po ka që është lera ime? Pra, një kontrol, nuk ka kontrol. Unë të kemë shkoj dikun që të marri prodhimi, farë të mirë. Jo, jo, hejka të ramalë. Ashtu. Edhe janë shumë gjana që mundësisht, të ishte problemi i paktën i rrugës, që është ma problem me djatë i joni. Unë do thosha që kryeministri herën tjetër të vita shofi, sepse më fushë se këtu dhe më afërsi me rrugën dhe më afërsi me Tiranën, ku shumë një prodhime tuaj mund që ishte në Tiranë. Po, në Tiranë. Tirana është 1 milion banor, ka nevoja për po, kam qenë rrugull Tiranë, se kam i serë të vogël, edhe në Tiranë. Është bio. Po. Ti i keni bio? Bio. Edhe ne jetojmë në një zonë që pak di rancin kush nga ne shumë pak e din. Po kam ne edhe me njerëz të huaj që kanë bën me Komitetin Evropian, që kanë bën analizë edhe tarit e të prodhimit të tokës. Është një tokë që është kriju, kjo fusha është kriju nga ardhjet e lumit mat. Domethënë, është tokë aluvionale, tokë mesme, ranore, shumë pjellore, shumë pjellore. Është i puna e toka vetore. Një dyta, po, afërsisht. Afërsisht. Edhe kryesoria është që ne jetojmë në një vend ku ka rryma ajri, jo di detit, se këtu detin e kemi 4 km, malin e kemi 4 km. Pa mund ishit edhe zonë turistike këtu që fix, shkonin fix. Atje. Po, është normale. Edhe këtu jetojmë në një po patoku shumë afër. Bile 3 km. Kjo rruga po të shkrohet del direkt atje. Direkt drejt në det. Edhe vini njerëz. Edhe ka qenë diçka bio. Ka qenë ndër rrugët e parë, derisa të ndiçka tjetër. Ktu ajri prodhon bim që prodhon këtu, ka një cilësi tepër të veçantë që ne nuk e dimë faktikisht, po e dimë tregu që i çojmë atje. Kanë sepse mbas ditë janë këtë orar 10-12 fillojnë e fryn jodi detit, era detit. Ndërsa para ditë është aroma malit. Edhe këtu gryka lumit mat ka një prodhim. Kaq të bukur, ndash pemë, ndash gjitha gjëra, deri afërsisht thumanës së mamursit, që rrafet nga këto rrymë ajrore shumë të mira, që nuk e din kush as nuk ja din lerën, vetëm se ne na ka thënë tujt, që jetoni një vend tepër prallor, nga pikpamja e prodhimit. Tani ka shumë gjëra sa më theti, edhe të ngeleni për një rrugë prapë, është e pa kuptuar. Kjo është një nim që ne na jep shteti shumë. Gjithsesi, të nderuar miq, ne kemi ardhur në fundin e emisionit. I patëm këtu në emision nga të vegjlit e shkollës deri tek moçmit. Kërkuam të gjithë të njëjtën gjë, rrugën. 32 vite kanë që kërkojnë rrugë. Në emisionin ton po kërkojnë rrugë. Nesër do t'i shkojnë bashkisë së Kurbinit do kërkojnë rrugë. Unë po i drejtojmë direkt kryeministrit. Zoti kryeministër, gjithë kjo bukuri ka mbetur për një rrugë. Emisioni tjetër do të jetë në një tjetër zonë të Shqipërisë, ku ka shqiptarë të tjerë që duan të flasin, e duan që zëri tyre të dëgjohet lart në qeveri. Nga unë Erion Skëndaj, kalofshi sa më mirë.